që prej momentit kur qeveria shqiptare shpalli planin për mbylljen e portit të Durrësit dhe transferimin e tokës tek biznesmeni arab Al Abad, ekspertë shumë paralajmëruan rrezikun e humbjes së nyjes kryesore tregtare të vendit. Sot këto paralajmërime duke më të afërta se kurrë, ndërsa porti aktual po çmontohet ditë ditës për t'i hapur rrugë për ecjet e Al Abadit, punimet në portin e ri të Porto Romanos vazhdojnë të shtyhen pa fat të qartë. Në dhjetor të vitit 2022, kryeministri Edi Rama prezantoi projektin e Porto Romanos përballë homologëve të Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, duke deklaruar se punimet do të nisin brenda vitit 2023. Ai cilësoi projektin si një hap drejt një porti modern të shekullit të 21, larg asaj që e quajti skaneri i Kino Studios. Megjithatë, viti 2023 kaloi pa nisur asnjë punim. Edhe pse në buxhetin 2024 paralajmëruan 86 milion euro për kalimin e projektit, fondet u konsumuan pa asnjë lëvizje konkrete. Tani teksa po mbaron dhe viti 2025, situata mbetet e pandryshuar. Qeveria ndërkohë po ndryshon vazhdimisht afatet. 3 javë më parë, ministra Belinda Balluku deklaroi se fituesi i tendrit do të shpallej me 31 janar. Lesë ndërtimi i portit do të niste brenda vitit 2026, por vetëm pak javë më vonë, zëvendës kryeministrja Enkeleda Muça dha një afat të ri. Punimet do të nisin vetëm në vitin 2027, pasi ofertat janë ende në shqyrtim. Me shtyrje të vazhdueshme dhe pas një garanci reale, vendi rrezikon të mbetet pa port funksional, duke i dhënë ekonomive fshinje avantazh të jashtëzakonshëm në tregti dhe në logjistik. Nëse ky skenar zhvillohet deri në fund, situata mund të kthehet jo vetëm në një aferë të rëndë korruptive, por në një akt të pastër dëmtimi ekonomik dhe kombëtar për Shqipërinë.